Alaja e Shkodrës, që mban emrin Rozafa, është një monument mijëvjeçar i ngritur mbi një kodër shkëmbore në hyrje të qytetit të Shkodrës, në juglindje të tij. Ajo qëndron mbi një kodër shkëmbore 130 metra mbi nivelin e detit, e rrethuar nga lumenjt Buna, Drini dhe Kiri, me një sipërfaqe prej gati 9 hektar. Sipas legjendës, konkretisht Kalaja ka marrë emrin e një gruaje që quhej Rozafa, e cila u vetë sakrifikua në muret e kështjellës që ajo të qëndronte në këmbë. Kalaja e Rozafës është një monument simbol i rëndësishëm i Shqipërisë, që prej mureve të lashta ilire deri tek rënohet me sjetare të balsheve apo kullave të bushatllinjve, ajo dëshmon bukurinë pamposhtër të një kalaje e cila është ndërtuar gjatë antikitetit dhe ka mbijetuar gjatë perandorive romake e osmane deri në ditët e sotme. Pranë mureve rrethuese në veriperëndim të kalas, gjenden rënohet e një objekti të veçantë. Fillimisht ky monument ishte kisha e Shën Stefanit, konkretisht në shekullin e 13. Gjatë periudhës së perandorisë osmane, objekti u transformua në xhamin e Sultan Mehmet Fatihut. Nga lartësitë e kalas së Rozafës, shpalosen peisazhe të larmishme natyrore ku gërshetohen tre lumenjt, Buna, Drini e Kiri, dhe liçeni i Shkodrës. Kjo kështjell mira vjeçare përbën një simbol të qytetit edhe është e pranishme në këngë, piktura, këdhëndje e të tjerë.